Jemi në pjesën e fundit të emisionit edhe në këtë pjesë do të vijmë të flasim për infrastrukturën rrugore, por duke e parë nga impakti që ajo jep në shërbimin e transportit publik. Në fakt, menaxhimi i trafikut është një sfidë më vete për çdo metropol në çdo vend të botës, por në vendin tonë fakt situata bëhet edhe më e mprehtë për shkak të mungesës së rrugëve të reja, por edhe të një qyteti që rritet çdo vit dhe çdo ditë. Në Tiranë në fakt operojnë rreth 15 linja që ofrojnë shërbimin e transportit publik, që shpesh vjen edhe në qendër të kritikave për vonesat që shkaktohen dhe minuta të tëra që presin qytetarët në stacionet e autobuzit. Do të flasim në këtë pjesë të fundit të emisionit me zotin Dashnor Memaj nga Shoqata e Transportit Urban dhe Interurban në Kryeqytet. Përshëndetje, faleminderit që jeni e Kozon. Përshëndetje, faleminderit. Zoti Memaj, në fakt qeveria thotë që vitin tjetër do të ketë gati të përfunduar edhe pjesën e mbetur të unazës së madhe, një projekt në fakt shumë kompleks dhe shumë i rëndësishëm për kryeqytetin. Parë nga ky këndvështrimi i shërbimit të transportit publik, sa do ta afektonte punën tuaj, pra të operatorëve në çlirimin e trafikut? Padyshim që mendojmë që unaza e madhe do të jap një lehtësi trafikut, duke qenë se do të krijojë shpërndarjen e automjeteve që futen apo dalin nga qyteti i Tiranës. Unë jam i mendimit që çdo centimetër rrugë, nëse ndërtohet, natyrisht do të lehtësojë trafikun. Një problem jashtëzakonshëm i transportit publik është trafiku i rënduar në qytetin e Tiranës, që ne realisht nuk kapim dot itinerare dhe itinerare të caktuara që të shërbejmë njerëzve për të ikur në një destinacion të caktuar në një kohë më të shpejtë. Natyrisht në rregullimi dhe vënja në funksion e unazës së madhe padyshim që do të ndikojë. Por duhet një planifikim më i mirë, le të themi, më i mirë specialistëve të urbanistikës, të shikojnë edhe degëzimet ndryshme të paktën me vendet në qarkun e Tiranës me qytetin e Kamzës që të ketë më shumë mundësi hirje në qytetin e Tiranës, jo vetëm disa pika të cilat fokusohet edhe ngarkohet me makinat të jashtëzakonshme. Edhe kjo përkthehet pastaj në një pengesë shumë madhe për të kapur itinerare të transportit publik, sepse po ngjecëm trafik ne nuk do të jemi në gjendje të shërbejmë më shpejt edhe më mirë. Zoti Memaj, çfarë e pengon që në gjithë qytetarët dhe banorët e kryeqytetit të kenë një informacion siç është edhe jashtë shtetit që në çdo stacion autobusi ne të informohemi se për sa minuta do të vijë Urbani? Çfarë e pengon në qytetin ton? Ajo që e kemi kërkuar realisht është infrastruktura, është një ndër faktorët më thelpsorë, le të themi, për të përmirësuar sektorin e transportit. Është edhe një aplikacion i mundshëm që qytetarët të shikojnë edhe shikojnë destinacionin e autobusit, jo vetëm qytetarët, por edhe turistat që vijnë, sepse kemi parë që ka patur një rritje të fluksit turistave. Nuk e di, realisht ndikon edhe pjesa e trafikut, le të themi të vërtetën, për të parashikuar realisht se për sa mund të vijë një autobus i transportit publik me një stacion të caktuar. Por kujtem këtu që mungon edhe infrastruktura me tabelat përkatëse, informuese që thotë se që kemi parë edhe në vendet e Bashkimit Evropian, po edhe në vendet e rajonit le të themi, që thotë autobusi linjës X vjen për kaq minuta në stacion edhe nëse qytetar mund ta presim. Këtë kemi kërkuar bashkërisht me paketën financiare. Tabelat ndoshta mund të jenë një gjë minore për t'u vendosur, por trafiku besoj është ai që ose infrastruktura. Tabelat duhet vendosen, por edhe trafiku gjet një formë që të lehtësohet. Ajo që të lehtësohet është infrastruktura, të kenë autobusët e transportit publik, kanë kursi dedikuara, ose ndërtimin e më shumë rrugëve, më shumë njive që të shpërndarë trafiku, ose shpërndarën e institucionet, sepse realisht sot çdo institucion është i përqendruar në qendër Tiranës, edhe kjo natyrisht na shtin gjithëve të fokusohemi drejt qendrës për të mbyllur punët tona, edhe çdo qytetar me makinat e veta për të futur në Tiranë, nga kërën edhe trafikun. Thënë këtë, Zoti Memaj, sa gjasa si pas këndvështrimit tuaj ka që bashkia të zbatoj projektin e autobusve të shpejt, si kunder ka bërë një premtim? Autobusve të shpejt... Ka gjasa të realizohet një projekt i tilë në kushtet aktuale? Në kushtet aktuale jo, por në qëfëse do ndërtohen në kursit e dedikuara, nuk e pengon asë gjë që të bëhet të bëjnë autobuzet më shpejt, sepse është shmangja trafikut. Dhe kjo me pikëtë rrug... tjeshtë, ku i kemi në këto rrugë për të pas korsitët dedikuara? Pa dëshem, kur thashtë të duhet një planifikim më i mirë urban me specialist të fushës, jo vetëm specialist që publikojnë foto se u takuan edhe vendosin dhe shka për salake më shumë, për specialist që të vendosin se shfar do të bëjnë me këto qytet, me këto qarkë që gjithë një është në rritje, është rritur edhe numri mjeteve, dhe trafiku çdo ditë dhe më shumë për bëjnë të më i madhë. Mund marim rastin konkret nga universitet
Universiteti Bujqësor i Tiranës. Për të ardhur në qendër para disa kohësh ne bëshim për 20-25 minuta. Aktualisht bëhet për 1 orë ca, që do të thotë ka një trafik të jashtëzakonshëm në kohën e pikut. Në mëngjesit dhe pasdite është e tmeshme. Mund të themi që vetëm për një rreth rrotullim tek ura e institutit apo diçka që mendojnë specialistët e kësaj fushë mund ta zgjidhen shumë lehtësisht ose degzime të ndryshme të futes në Tiranë të makinave, jo vetëm nga një pik nga ura e institutit, për të bëjnë disa ura tjera që makinat që vinë nga rrethet për të futen në format ndryshme në Tiranë, në rrugë të ndryshme. E kuptoj. A keni ndonjë të dhënë, kush është linja që ka problemin më të madh, po themi, në aspektin e qarkullimit, që has edhe më shumë trafike dhe që nuk... Të linjat, realisht janë disa linja në fakt që kanë trafik të nduar, kombinat këno studio, janë linja që vinë nga Kanza në drejtim Tiranës, linja e institutit, linja të ndryshme që janë më të vogla, po këto që kanë edhe peshën më të madhe, le të themi, në transportin publik. Vetëm në qofse ne bëjmë një plan urbanistik me kursi dedikuar për transportin publik, atëherë mund të kemi një shpejtësi më të lartë të autobusve, sepse me këtë mbi ngarkesë mjetesh, me këtë fluks të lartë mjetesh, me kaq pak rrugë hyrëse drejt qytetit të Tiranës, natyrisht trafiku është i pashmangshëm. A keni ndonjë të dhënë ju si shoqat, për shembull, nëse X vite përpara një qytetar priste mesatarisht 10 minuta në stacion autobuzi, ndërkohë që në ditët e sotme sa mund të jetë koha mesatare? Realisht për këtë fakt kemi patur ankesën nga qytetarët, sepse ka një vonesë, më themi, në stacionet në pritje të qytetarëve për shkak të trafikut të rënduar, sepse ne nga pika nisë ne zbatojmë kontratën siç është në dhënë nga institucionet, që nisim vështit linjave nga 3, 5 apo 7 minuta apo 10 minuta, por në një autobus i cili ngjesën trafik nuk ka çfarë të bëjë dhe do normalisht do të shkojmë me vonesë në stacionin pasardhës. Më përpara, ku ishte trafiku lehtësuar, qytetarët pritëshin nga 5-10 minuta, kur është piku i trafikut, shkon 15-20 minuta në pritën në stacionet veçanta, jo në të gjitha linjat, le të themi. E kuptoj. Dhe në... Këto që kanë ngarkesën më të madhe. Që kanë ngarkesën më të madhe në kohën e pikut. E kuptoj. Lidhet vetëm me çështjen e trafikut, zoti Memaj, apo ka vend që edhe nga ju operatorët të ketë një flotë më të shtuar të mjeteve? Shikoj, sado flotë mjetesh të nxjerrim rrugë, nëse një autobus ngjesh në trafik për 5 minuta, ju garantoj se në stacionin pasardhës është trefishuar numri pasagjerëve që presin në stacion. Në sado mjetë të nxjerrim, nuk e zgjidhim çështjen e trafikut, por shpresoj me ndërtimin e UNAZ-s së madhe të kemi një lehtësi të trafikut. Edhe unë mendoj që është e nevojshme në disa segmente ndërhyet me padyshim me ndërtimin e rrugëve të reja, anijave, lice. Edhe një pyetje të fundit, meqense jemi në fund të kësaj hapësire interviste. E keni vënë gjithmonë theksin në daljet tuaja publike tek marrëdhënia me institucionet shtetërore dhe tek mbështetja financiare që kërkoni prej tyre tek subvencionimi. Si jeni aktualisht? Aktualisht nuk ka një subvencion nga qeveria, nuk ka një plotësim të kërkesave tona ekonomike, pashu edhe infrastrukturore. Ne jemi në pritje që natyrisht duhet vijë në dorë mbi këtë sektor, duke qenë se është, siç e kemi thënë, theksuar me qindra herë, është sektor mjaft i rëndësishëm edhe frekuentohet nga njerëz nga të gjitha kategoritë. Aktualisht që flasim nuk asë ka patur një shenjë pozitive nga institucionet që mund të bëhet diçka. Ne shpresojmë ardhen e vitit tjetër, sepse tani po mbyllet, dhe të përmirësohet sektori i transportit, sepse po përmirësohet sektori i transportit, përmirësohet edhe kushtet cilat lëvizën qytetarët, shpejtësia cilën duhet të shkojnë ata në punë, edhe realisht ka edhe më pak kosto për udhëtimin e tyre. E kuptoj. Sa një mjet privat. Zoti Memaj, unë falenderoj që ndave me mua këto opinione. Faleminderit. Dëruar miq, ne kemi mbërritur në fund edhe për ditën e sotme. Bashkë do shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.